takoj të gjithë forcat politike të cilat kanë patur aktivitet elektoral, por nuk janë në parlament. Dhe me ata do përpiqem të gjejmë një ujdi pra të shkohet në këto zgjedhje me një front të vërtet të shpëtimit të Shqipërisë nga monizmi i Edi Ramës. Zotit Berisha, ka deputet për dësë cilët deklarojnë se duhet të dilim me një kandidat për bashkët. Deputet të cilët nuk marim pjesë në mbledhjet tuaja. Jeni ju i gatshëm të frisni një mbledhje të jashtëzakonshme, të diskutoni edhe me këta deputet për këtë çështje? Prit, shumë pyetje e drejtë. Çdo deputet është i ftuar të kandidoj po doj dhe t'inkurajoj të tjerë që të kandidoj. Ju them këte që nuk do ketë, sigurisht formalisht kryesia do t'i shqyrtoj ato, por ju garantoj se kryesia, përveç rasteve më të jashtëzakonshme të azam, nuk do bëj të themi për zgjedhje eliminuese, por do jetë primaret. Ne kemi premtuar ndryshimin, ne po sjellim ndryshimin. Pra do jenë primaret ato dhe jo kryetari dhe kryesia që do përcaktojnë kandidatin. Kështu që çdo deputet që dëshon të kandidoj për cilin do vend është i ftuar të kandidoj, çdo deputet që kërkon të shoh një demokrate, ose një qytetar që ja i beson se i ka të gjitha cilësit për të qenë qytetar i parë i asaj bashkie, ta inkurajoj dhe të futet në primare. Kjo është e gjitha shumë e thjeshtë. Do të bëni asnjë përpjekje tjetër për të afruar pranjush, po themi, grupimin Ali Beaj?